Unë e di që eksitimi përball kësaj skene dhune, eksitimi që nuk shihte dot dje, tek shikonte njerëz si dëmtoheshin për shkak të dhunës që ai nxiste frymëzonte siç e keni parë dhe komandonte me dorë, e ka shoqëruar edhe sot. Siç ka shoqëruar dhe një bashkuthar tjetër ti në politikë Edi Ramën, në skenat ngjashme si ato të 21 janarit. Këtu ja njësoj dhe të ngjashëm. Dhe këtu undahem me të dy. Të dy sot ka një gëzim që me zi e fshehin brenda. I pari, Sali Berisha, sepse ndonë se dështoj me turp të merte dhe të zaptonte vullnetin e demokratëve dhe të përdorte shtëpinë e tyre si bunkerin e tij, nuk e fshet dot eksitimin që i shkakton dhuna dhe produktet e dhunës që ai nxit. I dyti ishte përfituesi vetëm i kësaj loje 4 mujore të Sali Berishës, që e kemi thënë është Edi Rama. Është përfituesi vetëm dhe sot e tregoi me daljen e tij të turshme, njeriu që po bën gjithçka për të mbuluar skandalin e incineratorëve, vjedhjes së shekullit, e cila nëse hetohet siç duhet, duhet ta shohë atë paradrejtësisë bashkë me gjysmën e kabinetit të tij. Njeriu që kriminalizoi politikën shqiptare, që kanabizoi Shqipërinë, që shkatërroi ekonominë, njeriu 1001 skandaleve, i rekordeve më të zeza që ndonjë qeveri ka patur në 31 vite, doli sot dhe na shiste moral. Dhe këtë ja mundsoi vetëm Sali Berisha. Sali Berisha dhe Edi Rama janë lidhur tashmë në një binom. Njëri shpallur në ngrata dhe tjetri me të gjitha rekordet për të shpallur në ngrata. Ndërsa qëllimi dhe objektivi im i bashkëpunëtorëve të mi, me cilët kemi qenë një takim të gjatë sot, që do të vazhdoj edhe më i zgjeruar në gjithë forumet e partisë, kryesisë, këshillit kombëtar, është diçka tjetër. Që nga këto rënoja të dhunës Sali Berishës dhe një grushti kriminalësh, jo të demokratëve që solli dhe i përdori si fasadë. Nga këto rënoja, nga cilat eksitohet ai dhe Edi Rama, të fillojmë të ringrejmë një parti demokratike. Një parti demokratike ashtu siç e kanë ëndërruar themeluesit, siç e kanë dëshiruar qindra e mira shqiptar prej ditëve të tyre të para. Qytetarë të zakonshëm, të përndjekur politik, si Gjergji që kam përballë, i cili u burgos 16 vjeç para rratisje dhe kur doli pas 3 vjetës në 91-shin, kërkoj të bëjë antari partis dhe një ish komunist, i tha nuk bësh dot antari partis demokratike se i dënuar dhe nësë marim të dënuar. Ashtu si që duan prindrit, demokrat, mbështetës tanë, por jo vetëm, edhe socialist, që ka arë shpirtin majtë hundës, me qeverin e vjedhive dhe të korupcionit. Ashtu si që do rinia shqiptare, që qëndron e embrionin e kësaj partije, ashtu si që do në fund fundit shumica shqiptarëve. Një parti që t'i pri mbylljes së tranzicionit. Dhe mbyllja tranzicionit, me sa duke duhet kaloj për mes provave tila të dhimshme, si që është këj manifestim dhune, që eksiton Edi Ramën dhe Sali Berishën dhe ka trishtuar qindra mira demokratë dhe shqiptarë anë mban vendit.